Puçajlas, ai kur gjosësh, ku më që thonë, po Puçajlas, tha era, e që shke kështu? Oh, ai thot, kërrëu. Ime, jam konë me një fshat, shumë e dua atë fshat, po s'e ja përmeni emrin, se shumë mikpritsa dhe shumë mirë kaloj kur shkoj te ato. Dhe kur shkoj dimnit veçanti, non stop, o Mike gjithë pesh, o Mike gjithë pesh. O Mike gjithë pesh, am kutin, do me thonë, qatë shumë kafe pija gje, me ma Te prej miq. dorën, Te miqt pas ka shku. O Mike. Jo, o Mike, o Mike, në Tetovë, o bruda. Me ma prej dorën qatë moment, Jam të dashur macchiato me më del kallzu dokët. për qëllim kartonit të fortë. Ja, zba. Edhe pa ta shku njerë edhe ati timi i madh e mshelin derëm, s'ka klim, nuk e shifët kush a çka. Veç i shifsha një rrotull kështu më thirrën, thanë ngat. Hajde Mike, këto. Edhe pa ide ç'do pa e Mike, pi mua. Hajde për lan kush do pa gjuje. Çish kështu këshir karta të lujtën, një plak e kisha ngat. Veç ka përse njoni edhe. E shoh e thirr këta. O puça hilas. O puça hilas. Kjo koncentrun lojë, e di. Puça hilas. Ai kur gjosësh. Ku më çthon. Po puça hilas. Tha era, e që shke kështu? Oh, ai thot, kërrëu. Ja shajti gruje, na shka i bo Për veç. pikë qefi. Unë u hunxha që e këshiri ata. Kur nisi në kjelltina. Nesër më. Ata e kishin E di, dashur shoshnishin e di. edhe e kishin Po. zavancim.